Gjykata e Tiranës ka konfirmuar kryebashkiakun e Kamzës Rakib Suli, i cili doli fitues në zgjedhjet e 30 qershorit. Vetë Suli ishte i pranishëm në këtë proces, ndërsa kërkesën e përcolli nëpërmjet avokatëve të tij. Pak para nisjes së seancës për verifikimin e mandatit të Sulit, gjyqtarja Manjola Bejleri rrezoi një kërkesë për të bërë palë në këtë proces të kryebashkiakut ende në detyrë për Kamzën, Xhelal Mziu. Nëpërmjet një kërkesë padije, Mziu donte të ishte palë në këtë gjykim, duke kundërshtuar zgjedhjet e 30 qershorit dhe rezultatin që nxori fitues Sulin. Avokati i Mziut, njëherëz juristi i parë i Partisë Demokratike Ivi Kasa, u shpreh se gjykata mbylli syt përballë provave që tregojnë 30 qershorin si një proces farsë. E vetme mënyrë që gjykata kishte që të mos përballej me aspektet natyrës kushtetuese dhe të natyrës ligjore, pra me shkeljet, cilat ishin si kushtetuese, si ligjore, si procedurale, për zgjedhjet e fundit në njësinë qeverisë vendore Bashkia Kamës, ishte të mos na pranonte fare në proces, të mos na bënte palë. Të njëjtën reagim popullor, të cilin ne kemi parë në njësi të tjera të qeverisës vendore, jam i bindur që edhe në këtë njësi të qeverisës vendore, pra në bashkinë Kamës, do ta shohim, pasi jam i bindur që dhe banorët e Kamës nuk kanë për të pranuar lehtë që të qeverisen nga një person i cili, të cilin e kanë votuar më pak se 9% të zgjedhjeve të 160.000 personave me drejtë vote në këtë njësi të qeverisës vendore. Me këtë vendim për Sulin, gjykata e Tiranës ka konfirmuar kryebashkiakun e tretë, ndërsa më parë konfirmoi Agim Kajmakun për Vorën dhe Erjon Veliajin për Tiranën.